Për Shqiptaren Cika dhe sukseset e saj shkruajnë dhe mediat e huaja. Shpeshherë ne japim pikërisht histori suksesit të shqiptarëve në botë, por hallë shohim që në ballinat e revistave tuaja të jetë ngruar shqiptare jo vetëm ku përmendin emra si Dua Lipa, Rita Ora apo e fundit më e freskës Cika, mjeshtra e së bukurës. Tashmë në revistën amerikane ajo duket jo vetëm në ballinë, por edhe në disa faqe ku flitet për sukseset dhe theksi vjet në gjykimin e saj. Kur ajo është ftuar si juri online, kudo ka konkurse botërore bukurie, vlerëson shumë talente për qerpikët konkretisht për trendet të tonë. Shqiptarja nga Kosova, po që punon dhe jetën e ka në Zvicër, vazhdon të korë suksese, kudo prandaj dhe mediat e revistat e huaja, që ishte kjo e fundit ku ka emër kupa e të bukurës në Evropë dhe ka si protagoniste vetë Cikën, apo Francikën. Ne mund themi me plot gojën se kjo ishte suksesshëm dhe jashtëzakonshëm për artisten Cika.